Punimet në Lungomare 2 po vijojnë me ritme. Edhe kjo javë ka nisur me ritme të shtuara të punës në këtë investim të rëndësishëm të qeverisë shqiptare. Pas inspektimit realizuar javën e kaluar në kantierin e Lungomare 2, nga vetë arkitekti dhe studio projektuese e këtij investimi, së bashku me kryebashkiakun Dritan Lili, duket se punimet po ecin me ritme, me qëllim që të përfundojnë përpara sezonit turistik që vjen. Aktualisht tuajse ka përfunduar një pjesë e punës së konsiderueshme në pjesën e rrugës, aty ku janë vendosur edhe muret dhe kangjëllat mbrojtëse, dhe është bërë edhe zgjerimi i saj. Por paralelisht po vjen puna edhe në pjesën nëntoksore të këtij investimi, sa i përket kanalizimeve, tuelave të bardha e të zeza. Pamjet e filmuara këtë të hënë nga televizioni 6+1 Vlora sillin zyrtarinë e punimeve në Lungomare 2. Ato aktualisht po ecin me një temp të shtuar të punimeve, pasi investimi duhet të përfundojë përpara sezonit turistik të vitit që vjen.